JavaScripti është gjuhë programore e nivelit të lartë. Çka do me thonë gjuhë programore e nivelit të lartë? Ne e dim që ekziston gjuha e kompjuterit, apo që quhet ndryshe gjuha e makinës. Ajo është gjuhë e cila në vete përmban vetëm dy fjalë në thojsa nëse mundem i thonë. Kompjuterit mundesh mi folë vetëm me një ose zero. Më thonë, mandej nga kjo gjuhë e ult që njifet e programimit, apo nga kjo nivel i ult i programimit që njihet, ekzistojnë gjuhë programuese të ndryshme të cilat i përkasin shtresave apo niveleve të ndryshme. Për shembull, gjuha programore C, të cilën mund ta keni ndëgju, apo assembly ose assembly language, ato janë gjuhë të nivelit të ult. Mandej ka edhe gjuhë tjera të cilat i përkasin ashtu nivelit, janë në mes të nivelit të ult të lartë, dhe gjuhë që janë vetëm të nivelit të lartë. Çka do me thonë gjuhë e nivelit të lartë? Do me thonë është gjuhë e cila është më e përafërt me gjuhën të cilën e flasin njerëzit. E në rastin e gjuhëve programore, kuptohet, është anglishtja, nuk është një gjuhë tjetër, do me thonë gjuhët programuese, të cilët kur shkruhet kodin në to, ta jep një kuptim më të përafërt me atë se çka kupton shprehje njeriu, llogariten si gjuhë të nivelit të lartë. Si gjuhë është e interpretueshme dhe skriptat e JavaScriptit interpretohen përgjatë ekzekutimit. Ka edhe gjuhë tjera, ju i dini për shembull çka keni mësuar në për shkollat mesme apo fakultete, gjuhë të kompajlueshme për shembull Java-n, C++-in, C#-in edhe gjuhë tjera. Çka do me thonë e kompajlueshme? Do me thonë kodi burimor kthehet në një file tjetër të cilin e kupton më mirë makina. Në rastin ton, ne do me thënë e kemi vetëm JavaScript kodin dhe nga i file nuk kriot një file i ri. Do me thënë nuk kemi një file i cili generohet pas kompajlimit, përshkak se nuk është e kompajlushme. Do me thënë nuk kemi diçka që kishim më herët në SAS. Ne kishim në SAS një file emri.scss, mandej atë duhesh të ta kompajlojmë në mënyrë që ta kthejmë në file.css që të mund ta përdorim në HTML. Në rastin tonë, domethënë me që gjuha është e interpretueshme, ne nuk do të kemi një file të dytë. Domethënë do ta kemi failin me kodin burimor të JavaScriptit, i cili mandej interpretohet nga browseri në kohë reale të ekzekutimit. Si gjuhë programore JavaScripti përkra disa paradigma. Në programim ekzistojnë disa paradigma. Paradigmat cilat i përkra JavaScript janë këto. Është paradigma imperative apo procedurale, është paradigma OOP, programim orientuar në objekte, dhe është paradigma e tretë, functional paradigma apo paradigma funksionale. Kjo gjuhë programore është influencuar nga disa gjuhë para prake, si që janë këto në që i keni të listuara në slide, nga AVK, C-ja, HyperTalk, Java e gjuhë tjera. JavaScripti është krijuar nga një person quajtur Brendan Eich në vitin 1995, edhe si gjuhë përputhet me specifikimin e ECMAScriptit. Çka është ECMAScripti dhe për të lexuar detaje, unë këtu kam vendosur linkun, edhe nga slajdet ju mund të kaloni në linkun përkatës, nga ku do të shihni se çka do të thotë specifikim ECMAScript, edhe i shihni disa rregulla të cilat aplikohen. Ekzistojnë versione të ndryshme të ECMAScriptit, ju detaje tjera për mos ju rëndu aktualisht, do të mund të shihni vetëm ju që dëshironi të thelloni njohuri tutje. Mirë, e pam çka është JavaScripti, ta shohim ku mundemi me vendos JavaScriptin. Po para se të shkojmë në pjesën se ku mundemi me vendos JavaScriptin, do të kisha dash diskutojmë edhe pak në lidhje me JavaScriptin si gjuhë. Si gjuhë programore, nuk është e organizuar edhe aq mirë. Do të thonë, ka disa probleme në arkitekturën e gjuhës,
cilat nuk është e nevojshme tash të specifikojmë në detaje, mirë po si gjuhë nuk është e organizuar mirë, për shembo si që është si Sharpi apo Java. Mirë po, JavaScript ishte gjuhë e cila punonte me browserin edhe ishte për vetë. Do me thënë, e kalon të HTML-in edhe CSS-in një nivel më tutje. Do me thënë, i jip të web faqeve interaktivitet. Edhe kjo gjuhë u bë e përdorshme shumë në web, do me thënë, gjdo web faqe përdor të JavaScript. Mirë po, ashtu nuk ishte ndo një vëmendje të posaqme në komunitet. Nga momenti, kur ju shtuan JavaScript-i disa karakteristika të reja dhe të fuqishme të cilat i kishin gjut ekzistuese si C# dhe Java, mandej edhe filluan mu bo disa frameworka, filluan kompani të ndryshme dhe individ me kriju frameworka, edhe kur u krijuan këto frameworka cilat e lehtësonin jetën e programerëve, edhe organizonin kodin në mënyrë më të logjikshme dhe më të mirë mbajtshme, atëherë JavaScript i filloi me marr një popularitet të madh, edhe sot e dim që nuk ka shpallje pune, qoftë në Amerikë, qoftë në Kosovë, qoftë në Maqedoni, qoftë në Afrikë, në cilën nuk kërkohet JavaScripti. Është një website cilin se cili prej nesh e dim, Stack Overflow. E Stack Overflow e organizon një survey, e organizon një sondazh, ku mire në pyetje disa dhjetra sa mire programera të cilat i përgjigjen disa pyetjeve. Unë tash do të kisha dasht t'ja u tregoj Stack Overflow Survey të vitit 2020. Ja është kjo, ku 65.000 programera janë pyetur me një pyetësor, edhe përgjigjet e tyre mandej janë marrë dhe janë kategorizuar dhe vizualizuar në mënyrë që janë nxjerrë përfundime të ndryshme. Unë do të kisha dashur të shohim te teknologjitë kështu më të popularizuara, edhe do të shohim se cilat janë më të dashura nga komuniteti, më të kërkuarat, edhe cilat janë më të urejturat. Dhe do të shohim se çdo kund JavaScript i ka një vend në krye, për më thënë të pari. Shohim këtu tek pjesa most popular technologies, shohim se më e popularizuara është JavaScripti. Te web frameworks, shohim se të ri të parat janë jQuery është librari, mirë po kejnë regull, Angular, React dhe jQuery, tri të parat shohim që janë të JavaScriptit. Shohim tjerat, prap është kjo Node.js i për backend i JavaScriptit. Edhe të shohim ato ku ishin most loved, dreaded edhe wanted. Shohim që këtu pak të load, cilët janë gjithë më dashura për komunitetin, shohim prap se e kemi një superscript të JavaScript, TypeScriptin, prapë e kemi dikun në fillim, JavaScriptin e kemi jo keq, dikun 60%, shohim që është shumë e rëndësishme, JavaScripti nuk është e gjuhët e uryera për programerat, shohim sa është dikun tepër ka fundi, edhe shohim që ato cilët më shumë të kërkohen i prin listës, dhe me dhëmë Python, JavaScript, Go, edhe gjithashtu është subseti JavaScript, TypeScript. Kjo është me rëndësi, ta shifni do me thonë që JavaScript është diçka që ka me ju dasht në karierë, edhe ju punëson shumë JavaScriptin, nëse njifni JavaScriptin, njifni frameworkat e JavaScriptit, jeni shumë të kërkushëm edhe jeni atraktiv për kompanit. Okej, vazhdojmë tutje. Shohim se ku duhet ta vendosim JavaScriptin. Për CSS-in e pam, do me thënë duheshte për mes linkut ta vendosim, realisht mënyra më e mirë e përdorimit të CSS-it ishte që për mes linkut të lidhet në head, në tagun hapës dhe mbyllës head të HTML dokumentit. Tërsa ta shohim se ku duhet të vendoset JavaScripti.
JavaScripti duhet të vendoset në dokument HTML dhe mund të vendoset në dy mënyra. Mund të jetë kodi brenda tagut hapës dhe mbyllës script në fund të dokumentit para mbylljes së body-t, apo mund të jetë në një dokument të posaçëm, të veçantë, që përfundon me prapashtesën .js, .js, e që tregon që është dokument i tipit JavaScript, edhe kjo mandej të lidhet me tagun script si atribut më vete që është src apo burimi, source-i. Kush është source, kush është burimi, është file-i i cili krijohet. Tash në vim do të shohim shembuj praktik se si si vendoset JavaScripti në HTML. Ja këtu e keni metodën e parë, ku JavaScripti shkruhet brenda HTML dokumentit, brenda tagut hapës dhe mbyllës script, dhe kjo pjesë e kodit duhet vendoset me njëherë para përfundimit, para mbylljes së tagut body, a mund të vendoset edhe në krye apo në head, mund të vendoset, mirë po ka disa defektet cilat i paraqet, për cilat do të foli në slajdet në vijim. Shohem edhe mënyrën tjetër, të sigurona që të gjithë ndjekësit e kanë mikrofonin e mbyllur. Dhe mënyra e dytë është ku JavaScript i shkruhet dhe rrin dhe qëndron në një dokument më vete, në rastin ton hello.js, ndërsa mandej në fajlat HTML në të cilat na duhet ai kod, thirret apo linkohet përmes tagut script, shohim, përmes tagut të njëjtë, vetëm se tash kodi nuk është këtu brenda, po është i thirrur përmes atributit src, që është kuptimi source, burimi, e burimi është fajli hello.js. Që të dyja, edhe ky verzion, edhe verzioni i dytë, e kryen të njëjtën punë. Cili është më praktik dhe i duhuri? I duhuri është verzioni i dytë, pse? Për arsyet e njëjta sikur me CSS-in. Do të thonë në mënyrë që të mundet të ripërdoret për fajla të ndryshëm, në mënyrë që kodi i njëjtë mos të duplikohet në vende të ndryshme, që mandej të paraqiten defektet, ndryshimi në një fajl duhet të pasojë në të gjitha fajlat e kështu me radhë. Okej, kjo ishte sa i përket mënyrës së lidhjes apo inkorporimit të JavaScript kodit me HTML-in. Po ishte në slajde, tash të shohim në praktik. Unë këto do i mbylli, dhe këtu do të shihni se kam kriju një folder JavaScript, dhe brenda JavaScript një folder tjetër session 14, ku këtu unë do t'i kryoj të gjitha skriptat. Ja tash këtë editorin, kodi editorin do e kaloj brenda në një korniz me browserin, dhe do të vazhdojmë tutje. Do e kryoj një file, cili do t'i them hello.html. Tash, në hello.html duhet kemi strukturën e zakonshme të një HTML dokumenti. JavaScript, edhe tham, duhesht të vendoset poshtë para mbyllje së tagut body, ishte tagu script, edhe mund të vendosim një atribut ku i tregojmë type, që është text JavaScript. Edhe këtu brenda tash, qka shkruhet, është kod i JavaScript-it. Okej, po e shkruaj alert. Alerti është një funksion, i cili thirret me një parametër, në rastin ton text, dhe po i them hello world. Ja kështu. Po e ruaj, dhe eksekutoj në browser. Shohim që, atë që e thash më herët, që nuk kryohet një fajl i ri, do më dhënë të shohim që e kemi vetëm HTML dokumentin, i cili brenda ka JavaScript kod. Do më dhënë, ky fajl
në të cilin ka JavaScript nuk kompajlohet. Okay? Tash po e shtypi këtu, edhe shoh që më shfaqet një pop-up që më thot Hello World. Kjo është mënyra e parë se si shkruhet, si vendoset JavaScript kodin në HTML dokument, ndërsa mënyra e dytë është duke kriju një fail të posaçëm, cili mund ta ketë emrin hello.javascript. Edhe mandej në hello.javascript mund të shkruajmë kod të caktuar, ne po i themi hello world prap, edhe po i them from hello.js. Ja kështu, ja ku është përmbajtje e failit, shohim që këtu nuk i kemi këto pjesë, nuk na duhen, nuk është e nevojshme të jenë këto. Është vetëm se kjo pjesa këtu, ja shohim, edhe tash këtë po e komentoj, edhe të shohim se si e thiri, do me thonë prap duhet tjetë script tagu, i themi që është i tipit text JavaScript, edhe i tregojmë burimin, se ku qëndron kodi i JavaScriptit, qëndron në failin hello.js. E bëjmë save, edhe tash shohim që faili është i njëjtë hello.html, ndërsa e kemi edhe një fail të ri hello.js. Nëse e shtypi hello.js, e shoh që është vetëm kodi. Për të mund të funksionojë kjo, duhet të vendoset brenda HTML dokumentit, edhe e shohim që kur shtypi këtu, është po i njëjti rezultat si ishte më herët, vetëm se tash e shohim që e kam edhe këtë pjesën, gjë që më tregon që është duke u ekzekutuar alert funksioni i cili gjendet brenda failit hello.js.